Pas publikimit të lajmit nga TV-ja se disa kategori të dalë nga lufta janë përjashtuar nga subvencionimi i energjisë, ka reaguar Ministri Financave Hekuran Murati. Por postimi Ministrit Murati nuk e sqaron situatën për këto kategori. Sipas ministrit, kategoritë të dalë nga lufta duhet të aplikojnë për subvencionim, por ligji për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalideve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shlirimtare, viktimave civile dhe familjeve të tyre, specifikon se këto kategori gëzojnë të drejtën për tarifë më të lirë të energjisë. Vendimit të cilit i referohej Ministri Murati, e që është miratuar në qeverimin 19 tetor, as nuk ishte i publikuar në webfaqen e qeverisë e as në atë të Ministrisë së Financave. Ministri Murati në reagimin e tij publikoi vetëm një faqe të vendimit, duke përmendur pikën B, ndryshe definimin e termeve të vendimit të ri, sipas të cilit vetëm invalidët e luftës përjashtohen nga aplikimi për subvencionim për familjet me të hyra mujore prej 150 eurosh për person dhe nuk përmendën kategoritë e tjera. ATV-ja madje kishte tentuar të sqaroj pretendimet e organizatave të dala nga lufta, duke kërkuar përgjigje nga Ministria e Financave, por askush nuk dha sqarime. Madje dhe tentimi për ta pyetur vetë ministrin nuk ishte i mundur. Në mungesë të përgjigjes së ministrit, shqetësimet e kategorive të dala nga lufta u adresuan me e-mail, por Ministria e Financave asnjëherë nuk ktheu përgjigje, ndërka që ATV-ja mori përgjigje vetëm nga zëdhënësi i qeverisë, përgjigje e cila ishte e përgjithshme dhe nuk sqaronte situatën e kategorive të dala nga lufta. Ndërka që nga Shoqata Invalideve të Luftës thirën në legj me qëndrimin se dispozita ligjore nuk shfuqizohet me vendim. Është shumë e pa drejt kjo që ka thot ministri, ne nuk kemi pas asnjë informat që t'i njoftojmë antarësinë tonë se ka ndodhur ky ndryshim edhe është nxerr ky vendim. Andaj sipas Qeriqit, ministri Murati po manipulon pasi subvencionimin e gëzonin pa asnjë kriter dhe sipas tij janë përjashtuar si kategori të luftës. Deri këtë vit jemi subvencionuar nga qeverit pa apliku. Për arsye se kanë ekzistu listat në departamentin e familjë dëshmurve dhe ata e kanë kryt, do thotë, pagesën kjecit në këtë rast, edhe tash është nxerë këj vendim, është vendimi pa drejt për neve. Për arsye se ne s'kemi apliku asnjëherë ma heret. Për këto është i vetëdijshëm ministri, po manipulon këtë rast, edhe është tepër i pa drejt. Sepse ne mo nuk jemi ty trajtu si kategori të luftës. Si pas ligjit, në unitet parashë reduktim të tarifes për rrym për familjet të dëshmorëve dhe të zhdukurve të UQK-s, në unitet 9 përfshin invalidët e UQK-s dhe në unitet 13 përfshin familjet e viktimave civile të luftës.